أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आम तौर पर शहीद का मतलब ये लिया जाता है कि जो खुदा ताला की राह में Në përgjithësi, nga fjala shahid apo dëshmor nën kuptohet personi që jep jetë në rrugën e Allahut. Nuk ka asnjë dyshim që personi i tillë që i ofron Zotit edhe jetën e tij quhet shahid dhe Allahu lartësuar ja qel portat e xhenetit. Megjithatë, kjo fjalë në vetvete përfshin një sër kuptimesh. Prandaj, sot, duke ju referuar haditheve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe shkrimeve të Mesihut të premtuar alayhis salam, do t'ju elaboroj diçka rreth kësaj teme. Fëmijët dhe të rinjt që janë lindur dhe rritur në vendet perëndimore shpesh më ngren këtë pyetje. Madje tani së fundmi në Hamburg, gjatë një takimi me vajzat Wakfat e Nau, një vajzë ma drejtoi pikërisht këtë pyetje, duke thënë që kur rrëfeni ngjarje të dëshmorëve, atëherë në përgjithësi në ato rrëfime tregohet se ata o kishin thënë të afërmve të tyre që lutuni që unë të bie dëshmor ose të arri statusin e martirit, ose të kishin thënë se vetëm ata që janë me fat arrin këtë nivel fisnik. Pra në vend që të lutin për të rënë dëshmor, ata më pyesin se pse ata nuk lutin për të triumfuar mbi kundërshtarët. Sigurisht, mposhtja dhe nënshtrimi i kundërshtarëve është lutja më e mirë. Aq më tepër Zoti i lartësuar për këtë u premton edhe robërve të tij se triumfi u takon vetëm atyre dhe fitoret janë vetëm për ata. Prandaj Allahu i lartësuar i premtoi edhe Mesihut e premtuar alayhis salam përsëritshëm fitoret dhe triumfe në misionin e tij dhe i lajmëroi për mbizotrimin e tij ndaj të tjerëve. Dhe jemi të bindur që xhamati musliman Ahmedia do të shohë shenja dhe provat më të qarta dhe evidente të këtij ngazënimi. Me bekimin e Allahut, ne që tani shohim
Gjurmët e përmbushjes së këtij premtimi, çdo vit miliona njerëz që hyjnë në xhamat përballë shtypjeve, përsekutimeve të mëdha, madje edhe në ato vende ku kundërshtimi dhe mizoria ka arritur kulm. Ne shohim që njerëzit po bashkohen me këtë xhamat. Po kështu, programet të tjera që organizon xhamati në të cilat paraqiten mësime të bukura të Islamit dhe kështu heq dyshimet e tyre rreth Islamit, të gjitha këto arritje dhe suksese janë hapat e xhamatit, të cilat në një moment të saktuar do t'i paraprinë një revolucioni madhor në botë. Inshallah, për të arritur këtë, çdo ahmedian jo vetëm që duhet të orvatet, por edhe të angazhohet në lutje. Megjithatë, kur qëllimet janë aq madhore, atëherë ato lypin edhe sakrifica të mëdha. Pjesëtarët e xhamatit musliman Ahmedia nuk ngurojnë as pak të ofrojnë sakrificat e tyre, kurdo u lind nevoja. Madje gjithnjë mbeten të gatshëm për të. Këtu përfshihet edhe sakrifica e jetës, e cila u siguron statusin e dëshmorit, dhe ata hyjnë në ato xhenete që janë në fakt kopshtet e pëlqimit të Zotit të tyre. Por martërzimi nuk përkufizohet vetëm me kaq, e as dëshmori nuk mund të përshkruhet vetëm me këto tipare. Jo vetëm ata të rinjt që mashtrojnë këtë pyetje, por edhe ata të rriturit duhet të hyjnë në thelësinë e kësaj çështjeje, me qëllim që secili prej nesh të mundohet për të arritur shkallën e të qenit dëshmor, të kuptojë esencën e kësaj dëshire dhe të marrë pjesë në frutat e pëlqimit të Zotit. Njëherë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua Ebu Hurajres radhiyallahu anhu, duke thënë: nëse vetëm ata që japin jetë në rrugë të Allahut do të quheshin dëshmor, atëherë do të ishin shumë pak martirë në umetin tim. Në një transmetim tjetër të Muslimit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: robi i cili sinqerisht dëshiron të martirizohet, Allahu i lartësuar e përfshin në rangun e dëshmorëve, edhe pse i vjen vdekja duke qenë në shtrat. Edhe në luftën e Bedrit ne shohim që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke i rikujtuar Zotit premtimin e tij, ishte lutur për fitoren dhe jetën e sahabëve që i shoqëronin në atë betejë. Ai nuk ju lut që ata të arrinin shkallën e martirit duke sakrifikuar jetën e tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte përgjëruar duke shprehur: po u vran edhe këta, atëherë nuk do të mbetet askush nga milleti që ta adhurojë ty. Allahu i lartësuar ka gjithashtu përsaktuar ardhurimin si qëllimi kryesor i jetës së njeriut. Prandaj qëllimi i vërtetë i çdo besimtari nuk duhet të jetë vetëm sakrifica njëhershme e jetës, por përpjekje e pandërprer për të fituar pëlqimin e Zotit. Madje duhet të mbetet i gatshëm. Pra besimtari duhet të mbetet i gatshëm për të ofruar çfarëdo sakrifice që i lypet kurdo. Është e vërtetë që besimtari kurrë nuk duhet të dëshirojë për luftën. Por kur ati i imponohet lufta dhe ai zvarritet në të, kur vetëm për shkak të fesë së tij i kërcënohet edhe jeta, atëherë ai nuk duhet të tërhiqet nga frika, por burrërisht duhet të sakrifikojë jetën e të mos tregojë shpinën. Kur bëheshin luftra dhe muslimanët imponoheshin për të marrë pjesë në to,
Atëherë një besimtar duke dhënë jetën e tij, arrinte statusin e dëshmorit apo shënonte fitore, se kur nuk shfaqte frikë apo droje. Në kushtet e sotme nuk justifikohet lufta në asnjë mënyrë, por përkundrazi trembëlak i xhamatit godet fshehurazi. Por edhe nëse na mësyn me guxim, prap se prap nuk ekziston leje për luftë. Disa muslimanë ahmedian marrin letra kërcënuese ku thuhet hiqni dorë nga xhamati ose përgatituni për vdekje. Në momente të tilla, trimëria dhe guximi i një besimtari, të cilin shprehin shpesh muslimanët ahmedian të Pakistanit, është që le të sakrifikohet jeta, por besimi dhe pëlqimi i Zotit kur nuk mund të flijohen. Prandaj, ky është tipar dallues i një besimtari, i cili shfaqet në momente të ndryshme. Por çfarë bëhet kuptimi i martirizimit? Allahu lartësuar u ka mësuar besimtarve edhe në lutje për të bashkuar me të dërguarit, me të sinqertët, me të dëshmorët, me dëshmorët dhe me të drejtët. Atëherë, çfarë kuptimi, rëndësie dhe esenca ka kjo lutje? Për ta kuptuar këtë, Allahu lartësuar na favorizoi duke na mundësuar që të pranonim prisin e kësaj kohe, Mesihun e premtuar alayhis salam. Ai shkoqiti këtë çështje duke shtjelluar të gjitha aspektet e saj. Unë nuk dua të flas rreth cilësive të gradave shpirtërore të pejgamberëve, të sinqertëve, të dëshmorëve apo të drejtëve. Meqense pyetja që ngrihet lidhet me çështjen e dëshmorit, prandaj edhe unë do t'ju sqaroj duke ju referuar shkrimeve dhe tefsirit të Mesihut të premtuar alayhis salam. Mesihu premtuar alayhis salam ka shkruar në shumë vende për statusin dhe shkallën e dëshmorit. Unë do t'ju paraqes disa nga ato citime që sqarojnë se pse është e nevojshme që të lutet për të fituar statusin e dëshmorit. Për cilin dëshmor duhet të lutet dhe pse një besimtar i vërtet gjithnjë duhet të ushqehet me dëshirën që të bëhet martir. Mesihu premtuar alayhis salam shkruan: nga fjala shahid, populli i thjesht kupton vetëm atë person që jep jetë në luftë, apo ai që mbytet në lumë, apo vdes nga epidemia e të tjerë. Por unë them që përcaktimi dhe përkufizimi i saj vetëm deri këtu është kundër nivelit të besimtarit. Shahidi në të vërtet është ai i cili fiton forcën e qëndresës dhe qëndrueshmërisë nga Zoti i lartësuar. Dhe asnjë tërmet apo fatkeqësi nuk mund ta lëkundë atë. Përballë fatkeqësive apo vështirësive, ai qëndron si trim gjokshkëmb. Madje edhe nëse i duhet të ofrojë jetën për hir të Zotit, i jepet një qëndresë e jashtëzakonshme. Ai pa ndier asnjë pendesë apo keqardhje, përkull kokën. Madje ai dëshiron vetëm këtë, që të ringjallem sërish dhe sërish të vdes për hir të tij. Shpirti i tyre përjeton një ëndje dhe kënaqësi të tillë që çdo shpatë që qëllon ata dhe çdo goditje që ata marrin në trup u sjell një jetë të re, një freski dhe një hare. Pra, këto janë kuptimet të fjalës shahid. Fjala shahid buron edhe nga fjala shahed, domethënë mjalt. Ata që heqin mundime të mëdha në adhurim dhe durojnë çdo ashpërsi dhe vrasësi në rrugën e Zotit dhe mbeten gjithnjë të gatshëm për të duruar ato, ata fitojnë një ëmbëlsi dhe shije si mjalt. Ashtu siç mjalti vërteton fjalët e Kuranit,
fihe shifa'u linnas, do me thënë në të ka ilaç dhe shërim për njerëzit. Edhe këta njerëz janë si ilaç dhe njerëz që vinë në kontakt me ta shërohen nga shumë sëmundje. Nëse shkalla e shahidit do të kushtozohej vetëm nga vdekja, atëherë si mund të përfitonte njeriu nga shoqëria e tyre? Ato virtyte të shkëlqyera, në nështrim i plot ndaj porosive të Allahut, orvatje për të fituar afërsinë e Zotit, këto janë tiparet e dëshmorit, dhe duke qenë në shoqërinë e tyre njerëz shërohen nga sëmundje të shumta. Pastaj ai shton shahidi gjithashtu shënjon atë shkallë dhe grad ku njeriu në çdo vepër të tij dëshmon Zotin. Pra, së paku krijon bindje duke parë Zotin, një shkallë që emërohet ihsan. Fjalët e Mesihut e premtuar selam që tipari i shahidit është edhe ky, që në çdo vepër të tij ai sheh Zotin apo krijon besimin e tij duke parë Zotin. Domethënë njeriu është i bindur që çdo veprim që realizohet prej tij vëzhgohet nga Zoti. Nëse ai arrin këtë shkallë, atëherë e gjithë vëmendja gjithmonë do të përqendrohet për të realizuar vepra të mira. Njeriu i tillë nuk mund të bëjë pislëqe. Kjo gjendje quhet ihsan. Tani, çfarë është ihsani? Ai duke elaboruar këtë term në lidhje me Zotin e lartësuar, shkruan: Ju keni urdhrin e Zotit, që të sileni drejtësisht me krijesën e tij. Do me thënë, përmbushni të drejtat e Zotit, si dhe të drejtat që u takojnë krijesave të tij. Nëse mund të jepni diçka më shumë, atëherë jo vetëm me drejtësi, por silluni me mirëbërësi dhe favor. Do me thënë, përmbushni në nështrimin tuaj ndaj Zotit, duke të kaluar detyrat dhe me një përullësi të tillë sikurse ju e shikoni Zotin. Pra, sigurisht ju duhet të përmbushni detyrat tuaja, por për te detyrimeve janë ato porositë që janë vullnetare. Duhet të adhuroni Zotin e lartësuar ashtu siç duhet, dhe të krijoni lidhje të gjallë me të. Nëse arrini të realizoni këto, atëherë kjo është shkalla e ihsanit, e cila ju shpihen drejt përmbushjes së atyre gradave që i takojnë martirizimit. Pastaj thot, në vend të drejtave duhet të kujdeseni për mirësfilin ndaj të tjerëve. Pra, nuk mjafton vetëm përmbushja e të drejtave të tjerëve, por për të arritur nivelet më të larta të kësaj shkale dhe për të bashkuar me rangun e dëshmorëve, ju duhet të shfaqeni butësi, dashuri, dashamirësi dhe favor ndaj tyre. Pastaj ai shkruan që drejtësia kërkon që të krijoni një raport të tillë me Zotin, që të ushqeheni me bindje të plotë, që askush nuk është i denjë për të adhuruar përveç Zotit. Askush nuk është i denjë për dashuri, as për mbështetje përpos tij, sepse ai është krijues, furnizues dhe mbrojtës i kësaj jete dhe të mirësive të saj. Ai është Zoti, që kujdeset për ne dhe na dhuron bekimet e tij. Besimtarit nuk i mjafton që të kënaqet vetëm me këto, ose të mendojë e besojë që vetëm Allahu të lartësuar i takojnë të gjitha fuqitë dhe Zoti i gjithësisë. Dhe ai është Zoti i gjithësisë. Por hapat e tij duhet të hidhen përpara. Ky progres dhe mbarvajtje është që të binduni për madhështinë dhe lartësinë e Allahut, dhe të përkushtoheni në ibadetet dhe adhurimit të tij, me atë respekt dhe nderim që buron nga zemra. Përhumbuni në dashurinë e tij, ashtu sikur se keni parë madhështinë, lartësinë dhe bukurinë e tij të pashtershme. Pra,
kur njeriu dëshmon hishmërinë e pa venitshme të Zotit të lartësuar, bindet për atributet e tij, angazhohet në adhurimin e tij, atëherë ai kur nuk mund të bëjë diçka që i kundërvihet pëlqimit të Allahut. Kur njeriu gjendet në këtë shkallë, atëherë ky është statusi i dëshmorit. Mesiu premtues selam ka gjithashtu shpjeguar që kur vendosen këto raporte me Zotin e lartësuar, atëherë lind edhe fuqia e qëndresës, dhe njeriu tregon gatishmërinë për të sakrifikuar gjithçka për të fituar pëlqimin e Allahut. Por të gjitha këto nuk bën për nga imponimi, përkundrazi ai gjen një lloj kënaqësie në ato vështirësi. Besimtari i bën ballë çdo pengese trimërisht. Ai nuk ka asnjë frikë, pikëllim apo shpresë. Pra, një musliman ahmedian kur nuk mendon që nëse do të kisha bërë ashtu, nëse do të isha trembur filan kundërshtarit, nëse do të isha larguar nga xhamati për shkak të kërcënimeve të tyre, atëherë sigurisht do të isha ruajtur nga këto vuajtje që unë po përjetoj tani. Një besimtar i vërtet kur nuk mund të mendojë një gjë të tillë, nëse ai beson sinqerisht. Në fakt, fuqia e besimit dhe bindja e palëkundur te Zoti i sjellin atij rehati, prehje dhe hare, edhe përballë këtyre mirimeve. Pra, i tillë është pozicioni i shahidit. Mesiu premtues selam ka shkruar që besimtari fiton statusin e dëshmorit kur ai duke përjetuar vuajtje dhe vështirësi i përkushtohet adhurimit të Zotit. Pra, të fluajë çdo rehati tjetër materiale karshi pëlqimit dhe adhurimit të Zotit, dhe jo vetëm që të fluajë gjithçka, por të arrijë atë shkallë ku gjen atë qetësi nga Zoti i lartësuar përmes kësaj vepre, atë kënaqësi dhe atë shije që i ngjan në ëmbëlsisë së mjaltit. Falja dhe adhurimet e një besimtari, përkushtimi dhe vëmendja e tij ndaj namazit dhe adhurimit nuk duhet të burojnë nga ndonjë shtrëngimi apo imponimi, por vetëm nga bindja e plotë te Zoti i lartësuar, nga besimi që Zoti e vëzhgon. Çdo vepër që realizohet për hir të Zotit bëhet mjet për të fituar pëlqimin e Zotit. Kjo shkallë e pëlqimit quhet edhe martirizim. Po kështu, çdo të keqe ai largon vetëm sepse e ka ndaluar Zoti, duke shprehur se unë dua të fitoj pëlqimin e tij, dua të përforcoj lidhjen time me të. Meqense Zoti shef gjithçka, prandaj veset e mia apo veprat e mia të ligta mund t'ia shkaktojnë zemrimin e Zotit. Kështu që ky besim jo vetëm që i pengon besimtarit nga sjellje të dobta, por u tërheq vëmendje edhe për vepra të mira dhe i forcon besimtarët në besim. Pikërisht, kjo është qëllimi i vërtet i jetës së një besimtari. Mande Mesiu premtues selam shkruan: populli i thjesht kujton që shahidi është vetëm ai që vritet me shëgjet apo nga pushka ose në ndonjë mënyrë tjetër. Këtu do të citoj edhe një hadith. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që persona që përfshihen në rangun e dëshmorëve janë 5 lloje. Transmetohet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë dëshmorët janë 5 lloje. Ata që vdesin nga epidemia, nga sëmundjet e barkut, ata që mbyten, ata që varrosen për së gjalli në shembje, pra kur shembet ndonjë ndërtesë, dhe ata që japin jetë në rrugë të Zotit. Pra Mesiu premtues selam i referohet këtij hadithi, prandaj ai thotë: tek Allahu nuk është vetëm kaq statusi i martirizimit. Për mua
realiteti i dëshmorit kundrejt nocionit që është ai i cili gjymtohet dhe coptohet, është diçka tjetër. Pra, ai thot, tek Allahu nuk është vetëm kaq statusi i martirizimit. Për mua, realiteti i dëshmorit kundrejt nocionit që është ai i cili gjymtohet dhe coptohet, është diçka krejtësisht tjetër. Ajo është një gjendje që i përket zemrës. Të dini që dëshmori ka një afërsi të ngushtë me profetin, dhe ky status është një shkallë më i ulët se ai. Po kështu, dëshmori është fqin me sedik, pra të sinqert. Të gjitha cilësitë gjejnë përsosmërinë e tyre në qenien e profetit, pra ai është edhe i sinqert, i drejtë dhe dëshmor. Megjithatë, sedik, pra i sinqerti dhe shahid, domethënë dëshmori, janë grada të ndara. Këtu nuk ka vend për të diskutuar se a sediku është shahid apo jo. Ajo shkallë e përsosmërisë, ku çdo çështje pandehet si mrekulli dhe jashtëzakonshme, ai dallohet nga të dyja këto shkallët për shkak të statusit të tij. Prandaj Zoti i Lartësuar i jep atij atë forcë që veprat më të virtytshme dhe morale më të shkëlqyera gjen shprehjen dhe shfaqjen e tyre më të përsosur në personalitetin e tij, me natyrshmëri të plotë. Asnjë hidhërim apo dëshirë nuk bëhet shkas për ato vepra fisnike. Pra, as hidhërimi dhe as lakmia nuk bëhet shkas për vepra fisnike. Ai thot, madje këto vepra të mira bëjnë pjesë të natyrës dhe ndërgjegjes së atij personi. Nuk i mbetet asnjë grimcë nga imponimi dhe shtrëngimi. Pra, ashtu siç një lypes kur i del para dikujt, atëherë ai detyrohet të paguajë diçka nëse gjendet në prani të tjerëve. Nëse jo nga droja e Zotit, atëherë së paku nga frika e njerëzve. Por dëshmorit i mungon ky lloj imponimi. Fuqia dhe forca e tij sa vete e rriten. Sa më shumë ato rriten, aq më shumë i paksohen dhimbjet, derisa nuk i ndjen asnjë barr. Nëse një milingon qëndron në trupin e elefantit, a e ndjen ai peshën e saj? E tillë është vuajtja dhe dhimbje për besimtarin, i cili ushqehet nga dëshira për të rënë dëshmor. Prandaj martirizimi i vërtetën kupton gjendjen e zemrës dhe ajo gjendje e brendshme buron nga besimi i plot dhe i përsosur te Zoti i Lartësuar. Pra, siç është përmendur më parë, se ky besim do të thotë që çdo vepër është në vazhgimin e Zotit dhe unë duhet të realizoj çdo vepër për hir të tij. Kështu, virtytet e larta shfaqen në mënyrë më të pashme nga besimtari. Pra, shfaqja e këtyre virtyteve nuk është për sy e faqe, por është pëlqimi i Zotit të Lartësuar. Edhe ky pëlqim i Zotit të Lartësuar nuk arrihet vetëm me përpjekje. Përkundrazi, kur ai rreket në mënyrë të pandërprer, atëherë kjo shfaqje kthehet në një pjesë të pandarë të natyrës dhe karakterit të tij. Kur ai arrin në këtë shkallë, atëherë nuk i interesohet asgjë tjetër përveç pëlqimit të Zotit. Nëse dikush shërben xhamat apo përmbush ndonjë detyrë në xhamat, atëherë nuk e bën atë që t'i thuren lëvdatat, por vetëm që të arrijë pëlqimin e Allahut, sepse ky përkushtimi i është rënjosur thellë në shpirt, saqë nuk gjen karar për të. Disa njerëz shprehin shqetësim kur nuk u jepet ndonjë detyrë. Mesih premtullah selam ka dhënë një shembull që sikur një lypës i kërkon para dikujt. Atëherë në përgjithësi ai person i jep diçka atij, por ky akt bëhet për sy e faqe. Pra, në përgjithësi
kjo akt bëhet për sy e faqe, ndërsa shahiti nuk bën ashtu. Një dëshmor realizon këto vepra fesnike sepse ndërgjegjja e tij e qiltër e shtyn atë për këtë. Fuqia e mirësisë sa vete rritet. Pas çdo vepre ai kurrë nuk mendon se ka krijuar diçka dhe do e mos duhet të shpërblehim ose të lavdohem nga të tjerët. Ose nëse kam bërë diçka në xhamat, atëherë përgjegjësit në xhamat duhet të më japin diçka për mundimin tim, pra të shpërblen mua. Në fakt çdo vepër fesnike do të synojë vetëm pëlqimin e Zotit. Mesih premtuar selam shkruan në librin Tiryakul Kulub. Ai thot, shkalla e martirizimit është ajo kur njeriu fal forcës së besimit arrin një bindje aq të plotë rreth Zotit të tij dhe ditës së gjykimit, saqë fillon të shikojë Zotin me sytë e tij. Kështu nga mbëlsia e besimit i hiqet thartësira dhe hidërimi i veprave. Çdo vendim dhe gjykim i Zotit të lartësuar për shkak të përputhshmërisë zbret në zemër si mjalt, dhe mbush tër krahërorin me mbëlsinë, dhe çdo gjë shfaqet si bekim. Kështu që dëshmori quhet ai që dëshmon Zotin e lartësuar nga forca e besimit, edhe ndjen një farë kënaqësi, edhe pse përballet me gjykimet e tij të rënda. Prandaj ai quhet shahid. Kjo shkallë shërben si shenje për besimtarin e përkryer. Çdo besimtar ka bindje rreth ditës së gjykimit. Por çfarë është besimi rreth saj? Besimi në të buron nga krijimi i lidhjes me të. Pra ky besim buron nga krijimi i një lidhje të gjallë me Zotin lartësuar. Edhe ata që jepen pas kësaj bote durojnë vështirësi të mëdha vetëm për të kënaqur të dashurin e tyre. Ndërsa Zoti, i cili është më i dashuri se çdo i dashur tjetër, për të duhet të japim gjithçfarë sakrificash. Dashuritë e kësaj bote sa vjen e zbehen ose zhduken, po në këtë botë. Ndërsa frutat e dashurisë së Zotit rriten akoma më shumë kur njeriu kalon në botën tjetër. Shpërblimi i veprave të mira e shoqëron njeriu drejt kopshteve të pëlqimit të Zotit. Disa nga veprat që realizon besimtari në këtë botë përciptas mund të duken të rënda dhe të hidhura. Për shembull, një materialist duke gënjur mund të sigurojë kushtet për begatin në këtë botë, ndërsa një besimtar i vërtet duke krahasuar gënjeshtrën me shirk, kur nuk dëshiron të përfitojë diçka duke folur rrena. Disa herë të flasësh të vërtetën në këtë botë të sjell dëme. Për shembull, Ahmediati është një e vërtet, është një realitet. Ne pranojmë atë Mesih të premtuar, i cili erdhi sipas premtimeve të Zotit. Por ky realitet u ka sjell ahmedianëve në disa vende probleme të mëdha, sidomos në Pakistan. Vetëm pohimi i xhamatit mjafton për dënime, por prapse prap ata janë të vendosur në besimin e tyre. Këtu duhet të them edhe këtë, që ahmedianët janë shpërngulur këtu në vendet perëndimore për shkak të gjendjes jo favorizuese në Pakistan. Emigrimi i tyre ka vetëm një arsye, shprehja e së vërtetës. Por nëse përdorin gënjeshtra dhe të pavërteta për argument, atëherë do të shkatrojnë gjithçka. Këto vende akoma vlerësojnë të vërtetën. Disa raste janë shumë të qarta, pra janë të paditur në gjykat, janë përsekutuar dhe përndjekur. Por janë edhe disa raste ku personat nuk kanë pësuar diçka të tillë. Atyre mjafton të thonë vetëm kaq, se ka një torturë të pandalshme dhe ligji kundër xhamatit u ka mbrëmbyer të drejtat e tyre më elementare. Madje tani situata është e tillë që ne s'mund të durojmë. Çdo njeri ka një kufi për të përmbajtur. Dhe për këtë arsye ne kemi mërguar këtu.
लेकिन हकीकी मोमिन झूठ को शिर्क के बराबर समझकर कभी झूठ पर Edhepse akoma janë miliona Ahmedian në Pakistan dhe dash Zoti ata do të vazhdojnë të jetojnë atje. Por çdo njeri ka një pikë durimi. Ne nuk kishim si të duronim më. Prandaj erdhëm këtu. Këta njerëz mirë kuptojnë situatën tonë dhe vetëm nga mirëdashja japin vizë të afatgjata apo na mundsojnë azil në këto vende perëndimore. Por nëse dikush gënjen, atëherë vetëm për të mbrojtur një të pavërtet i duhet të sajojë shumë të tjera. Pra, duke të folur, duke gënjuar vetëm një herë, i duhet të trillojë shumë gënjeshtra të tjera. Kështu dobësohet argumenti. Dhe edhe nëse ato kërkesa miratohen, njeriu i tillë shkakton zemërimin e Zotit. Pra, nëse shpëton edhe i miratohet kërkesa, por ai shkakton zemërimin e Zotit. Prandaj ne gjithashtu duhet të kemi parasysh pëlqimin e Zotit ton. Kujdo që i kam thënë për të treguar realitetin dhe ata kanë ndjekur porosin time duke treguar vetëm të vërtetën dhe janë lutur Zotit. Unë kam dëshmuar që kërkesat e tyre u miratuan brenda pak ditëve. बाज़ों के मुकदमात हैं, मारें पड़ी हुई हैं, मुखालफतें दुश्मनियां हैं, लेकिन बाज़ ऐसे भी हैं जिनको कुछ नहीं है. Sipas një hadithi të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush mërgohen nga një vend në një vend tjetër vetëm për një arsye të vërtetë, edhe pse materiale, atëherë ai konsiderohet ndër dëshmorët dhe të drejtët. Abu Dawudi transmeton që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që njeriu i cili shpërngulet në një vend tjetër vetëm për të ruajtur nga frika e ngatresave dhe përçarjeve fetare, ai konsiderohet sidik, domethënë i vërtet në sy të Allahut. Nëse ai vdes në këtë gjendje, atëherë është shahid. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam recitoi këtë ajet. Përkthimi është: ata që besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij janë të drejtë dhe dëshmorë në sy të Allahut. Pastaj ai tha që ata njerëz që largohen nga një vend dhe vendosen në një vend tjetër për të mbrojtur fenë e tyre, ata do të jenë bashkë me Isa alayhis salam në të njëjtin xhenet. Prandaj edhe ju që keni ardhur këtu për shkak të besimit tuaj, atëherë gjithmonë vendosni të vërtetën dhe forconi besimin tuaj. Dhe keni një bindje të palëkundur në ditën e gjykimit. Hazret Mesihu premtullah selam ka shkruar në një vend që shpërblimi dhe dënimi është një çështje e sigurt. Pra, shpërblimi dhe dënimi në ditën e gjykimit janë çështje të sigurta. Kur ato janë të sigurta, atëherë duke u nënshtruar jetën tonë porosive të Allahut, pse të mos përpiqemi për një shpërblim më të mirë? Pse njeriu të ndjell ndëshkimin e Zotit, duke ndjekur vetëm dëshirat e kësaj bote? Kjo është një çështje tjetër, por me pak fjalë, ai që beson në ditën e gjykimit, beson plotësisht edhe në Zotin e Lartësuar, dhe kështu ai është dëshmor. Mesihu premtullah selam shkruan më te: atributi dëshmorit është që përballë fatkeqësive, pikëllimeve dhe sprovave, ta shfaq atë fuqinë e besimit, forcën e moralit dhe qëndrueshmërinë, të cilat duke qenë të jashtëzakonshme, të shërbejnë si shenjat. Derisa besimi është i fortë, atëherë edhe veprat marrin forcë për ti. Nëse fuqia e besimit lullzohet ashtu siç duhet, atëherë besimtari i tillë gjendet në shkallën e dëshmorit, sepse asgjë nuk e pengon dot. Ai nuk do të ngurojë për asnjë çast që të jap edhe jetën e tij të shtrenjtë.
जिंदगी गुजार कर बेहतर जज़ा क्यों ना हासिल की जाए? क्यों दुनिया के ख्वाहिशात Kështu që अल्लाह ताला की सजा statusi i dëshmorit का इंसान मौलत बने? nuk arrihet vetëm me dhënien e jetës, और मजमून है लेकिन खुलासा ये por kushtëzohet me shkallën më të lartë të besimit dhe me pëlqimin e Allahut. कामिल Ndërkohë që bëjmë ndonjë vepër, duhet të jemi të bindur se Zoti na shef. Tani dua t'ju tregoj se cilat janë kriteret e besimit për një besimtar. कि मुसीबतों और दुख Allah lartësuar thot: बलाओं के वक्त में ऐसी कुव्वत ईमानी और कुव्वत अखलाक Yu'minuna bil ghaibi, do më thënë की जो खारिक आदत होनी besoni në të padukshmen, kryeni faljet tuaja, आप फरमाते shpenzoni në rrugën e Allahut, ईमान besoni bindshëm në të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe në të gjithë profetët para tij. अगर ये कुव्वत ईमानी Besoni edhe imamin e kësaj kohe dhe Mesihun e premtuar alayhis salam. शहीद के मुकाम पर होता है Allahu lartësuar thot: "Wa bil akhirati hum yuqinun." वहाँ पा जावे Do më thënë, besimtarët besojnë edhe në ditën e ahiretit. Pra, besojnë në të gjitha ngjarjet që janë premtuar në të ardhmen. अपनी अजीज जान तक देने में भी Ngjarja më e madhe e premtuar për ditët e mëvonshme është ardhja e Mesihut të premtuar. पाना Prandaj Mesihu i premtuar salam ka thënë që përmes këtij ajeti, "Wa bil akhirati hum yuqinun", Allahu lartësuar e ka quajtur të domosdoshëm besimin në vërtetësinë time. Pastaj duke folur për forcimin e besimit, Allah lartësuar thot që forsojini atë. Tipari i një besimtari të vërtet është që ai e do më së shumti Zotin. Çdo njeri duhet të ketë parasysh këtë. Dashuria ndaj Zotit duhet të eklipsojë çdo dashuri tjetër. Nëse i mungon kjo dashuri, atëherë besimi dobësohet. ताला की राह में खर्च करो तमाम गुज़श्ता अंबिया Pastaj besimi në njësinë e Zotit, besimin në engjëjt e Tij, माने के इमाम besimin në librat e Tij, besimin në të dërguarit e Tij, të gjitha këto janë të domosdoshme për të pasur një besim të vërtetë, por nuk duhet të kënaqet besimtari vetëm me këto, por i duhet të lartësojë nivelet e tyre. इस्लाम ने फरमाया है कि इस आयत के इस हिस्से में वबिल आखिरत हुम युक़िनून में मेरे पर ईमान लाने को अल्लाह ताला ने लाज़मी करार दिया। फिर ईमान की मजबूती के लिए Në një vend tjetër, Allah madhërisëm po të shkruan gjendjen e besimit duke thënë: kur besimtarëve u përmendet emri i Zotit, atëherë zemrat e tyre friksohen nga droja ndaj Zotit. को अपने सामने रखनी चाहिए बात। Pastaj thot që besimtarët janë ata që bëjnë xhihad në rrugën e Allahut. Tani dhe xhihadi ka disa lloje. Një është xhihad me shpatë, i cili u ndërprej me ardhin e Mesihut të premtuar selam. Tani nuk ka vend as për luftra fetare as për këtë xhihad. Por xhihadin, të cilin duhet të shpalë çdo ahmedian në çdo vend dhe çdo qytet për të forcuar besimin dhe për të arritur shkallën e dëshmorit, ai është xhihadi i thirrjes dhe përhapjes. Prandaj aty ku ju duhet të shpallni xhihad ndaj vetes suaj, ju gjithashtu duhet të bëni xhihadin e përhapjes së mesazhit të Zotit. Ky xhihad është detyra e çdo muslimani ahmedian, që mund të realizohet edhe duke qenë në vende të ndryshme të botës. Ahmedianët që vinë këtu në vende perëndimore kanë për detyrë të marrin pjesë në këtë xhihad. Pas të thotë që mërgimi për hir të Allahut është gjithashtu pjesë e besimit. Pastaj një tipar është që u bëhet thirrje ndaj porosive të Allahut, që kur u bëhet thirrje ndaj porosive të Allahut, ata përgjigjen duke thënë: ne dëgjuam dhe u bindëm. Pra nuk shpërfillin këto porosi. I dëgjuan, nuk shpërfilën këto porosi, i dëgjuan dhe ju nënshtruan.
I tillë duhet të jetë karakteri dallues I një besimtari. और फिर फरमाया कि अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हिजरत करना ये भी ईमान का हिस्सा है। फिर ईमान Vazhdimisht I jepen këshilla dhe porosi, ju dëgjoni edhe hutbet, fjalimet. Këto nuk kanë për qëllim që dëgjuat dhe kaq, por e rëndësishme është zbatimi I tyre. Veprat duhet të jenë të tilla që dëshmojnë bindjen tuaj dhe besimin tuaj. Pra, kur do të ushtroni këto përpjekje, atëherë mund të quheni besimtar të vërtetë dhe do të përparoni drejt atyre shkallëve që ju sjellin gradën e dëshmorit, statusin e dëshmorit. Ju do të hidhni hapa drejt atyre synimeve që ju sjellin statusin e shahidit. पर जब ये कोशिशें होंगी तो हकीकी मोमिन बनेंगे और फिर उन रुकनों की तरफ बढ़ेंगे, Kjo nuk është tipari besimtarit që të hap polemika. उन मंजिलों की तरफ बढ़ेंगे जो शायद Pra, duke këmbëngulur që kjo porosi ka këto kushte dhe kjo porosi ka këtë përkufizim apo të bëjë debate rreth tyre, kjo nuk është absolutisht karakteri I besimtarit. Pastaj Allah thot, kur ata dëgjojnë porosit e Allahut, zemrat u rrëqetësen. Kjo është gjithashtu tipari I një besimtari të vërtetë. Pastaj, duke u përgjëruar dhe duke I kërkuar fuqinë për përmbushjen e porosive të tij, bien në sejdë para tij. Një besimtar I vërtet është edhe ai që përparon në dashurinë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra këto janë ato cilësi dhe veti me të cilat duhet të pajiset një besimtar sot. Madje ashtu siç ka shpjeguar Mesihu premtuar selam në kushtet e betit, në vazhdën e asaj dashurie që besimtari ka me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për të vijuar misionin e tij I duhet të përkushtohet thellësisht edhe shërbëtorit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, Mesihu të premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe duhet t'i kushtojë një dashuri të veçantë. इनके साथ भी ताल्लुक सब दुनियावी ताल्लुकों से ज़्यादा होना चाहिए। Si thash, këto janë ato tipare dhe cilësi që duhet të përvetësojë çdo besimtar. Nëse këto tipare bashkohen në një person, atëherë edhe pse ai ndahet nga jeta për shkaqe të natyrshme, tek Allahu shënohet si dëshmor. Prandaj, për të arritur këtë shkallë, duhet të urvatemi që të krijojmë besim të plotë në Zotin lartësuar. Të kemi besim të përsosur në ditën e gjykimit. Ta krijojmë këtë bindje para se të bëjmë çdo vepër që Zoti na vazhgon dhe na sheh. Ti lutemi Zotit për ndihmë për të përballuar çdo vështirësi në rrugën e Tij. Ja kërkojmë Allahut atë fuqi të pashteshme besimi që të shërbejë si argument për të tjerët. Të përforcojmë besimin duke quar deri në atë shkallë që asnjë lakmi materiale apo dëshirë të mos lëkund besimin ton. Ta qelërojmë mendjen dhe shpirtin ton nga çdo lloj frike në rrugtimin ton për të realizuar vepra të mira. Të bëjmë çdo vepër të mirë instinktivisht. Çdo mirësi të bëhet pjesë e pandarë e natyrës sonë. Ti porulemi Zotit për t'i kërkuar forcën e qëndresës dhe këmbënguljes. Të kërkojmë ato nivelet në adhurimet tona të cilat na afrojnë Zotin. Pra, këto janë ato nivele për të arritur të cilat dhe të rriket dhe mundohet çdo besimtar. Dhe për të gjitha këto duhet të angazhohet në lutje. A ka një besimtar I vërtet që pas gjithë kësaj sërish ngre këtë pyetje se përse duhet të lutemi për të fituar shkallën e martirizimit? Kjo është ajo shkallë e martirizimit për të cilën duhet të lutet çdo besimtar me qëllim që të quhet besimtar I vërtet. Ato gjëra që ju kam treguar përmbledhtas duke u referuar shkrimeve të Mesihut të premtuar selam, janë të tilla që secili prej nesh duhet të urvatet që t'i përvetësojë ato dhe t'i zbatojë në jetën e tij.
Nëse ne arrim të kuptojmë këtë, atëherë edhe nëse ne jetojmë në vende ku përballemi me sulme dhe plumbat e kundërshtarëve, apo jetojmë në një vend të sigurt dhe paqësor, ne gjithmonë mund të arrijmë shkallën e martirizimit. Allahu na mundsof për këtë. Me qenë se në hutben e kaluar bajtur në Hamburg, kisha treguar që atë ditë kishim marrë lajm për një martirizim. Me qenë se më mungonin të dhënat, prandaj nuk u fal namazi i gjenazes. Sot inshallah pas faljes së xumas unë do të udhëheq gjenazën e këtij dëshmori. Emri i tij është Maksud Ahmed dhe është djali i Nawab Ahmed sahibit. Ai u martirizua më 7 dhjetor 2012 në Quetta, Pakistan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Xhamati hyri në fisin e tij përmes stërgjushes së babait të ndjerit, zonja Bhago Bhari, e njohur me nofkën zonja Bhago. Kjo zonë kishte shtëpi në Nangal, fshati që ndodhet në periferi të Kadianit. Ajo kishte bërë bet para mësuesit të premtues alayhis salam. Pas formimit të Pakistanit, kjo familje u shpërngul në Sahiwal dhe në vitin 1965 mërguan në Quetta. Indjeri Maksud sahibi ishte lindur në Quetta, ishte 31 vjeç, kishte bërë shkollën 10 vjeçare, punonte bashkë me baban e tij në një sipërmarrje. Më pak se një muaj më parë, vëllai i tij, Manzur Ahmed sahibi, gjithashtu e kishin qelluar për vdekje, duke e martirizuar atë. Maksud sahibi merre me ndërtim, qëndronte edhe me vllain e tij, i cili kishte një dyqan për vegla pune e të tjerë. Pasi që vllai i tij ra dëshmor, ky kishte marrë përsipër përgjegjësinë e dyqanit. Kjo ngjarje ndodhi kështu që më 7 dhjetor 2012 në orën 9, indjeri Maksud sahibi mbriti në dyqanin e tij bashkë me punëtorin e tij. Punëtorin e la në dyqan dhe vetë u nis për të përcjellë fëmijët e tij në shkollë. Sa po kthye nga shkolla për në dyqan, kur 2 persona të pa identifikuar, të hipur në motociklet, qelluan në drejtimin e tij. Dëshmori Rahmet Pas mori 5 plumba, 4 prej të cilave ishin në kokë dhe një e goditi shpatullën. Atë e transferuan me shpejtësi në spital, por nga plagat e mara dhe shpirt gjatë rrugës për në spital. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siç kam thënë se vetëm më pak se një muaj më parë ishte vrarë vllai. Në vitin 2009 Maksud sahibin e kishin rrëmbyer dhe pas 12 ditësh e liruan pasi që morën një pagesë të majme. Indjeri Rahmet Pas kishte shumë dëshirë që të ndihmonte të tjerët. Kur do të zhvillohej ndonjë kamp shëndetësor, ai jo vetëm që ofronte veturën e tij, por e drejtonte vetë, pra shërbente si shofer dhe shoqëronte gjithkund. Po kështu në programe të thirrjes jepte veturë, i shoqëronte të tjerët, kujdese shumë për misionarët që vinin në Quetta. I ndjente kënaqësi nëse gjente mundësi për të shërbyer atyre. Kur ngarkohej me detyrën e sigurimit, e ekzekutonte me kënaqësi. Veçanërisht çdo të xhuma qëndronte në detyrën e sigurimit. Presidenti i xhamatit Satelit Town Quetta ka treguar që dëshmori i ndjeri ishte shumë mikprites, fjalë kursyer, gazmor, i butë dhe i thjesht. Asnjëherë nuk zemërohej me të tjerët e as nuk i jepte shans dikujt që të zemërohej për ti. Disa herë edhe nëse kundërshtarët e xhamatit përdorin ton të ashpër, ai shmangte fjalët e tyre me shaka. Por kur kthehej në shtëpi, i rrëfente fjalët e tyre me sytë e përlotur. Presidenti i xhamatit rrëfen se 3 ditë para se të ndodhe martirizimi, ai më mori në telefon dhe më pyeti se pse nuk kisha marrë akoma kontributin financiar. Pra atë ditë pagoi kontributet e tij. E donte shumë familjen e tij dhe asnjëherë nuk u drejtua me zot të lartë. Përveç prindërve të vet, nderonte edhe respektonte edhe prindërit e bashkëshortes dhe kujdese për çdo gjë.
përveç babait të tij Nevab Ahmed Sahib, dëshmori Maksud Ahmedi, Rahmet Past, ka lënë bashortin zonja Sajida Maksud, djalin Masrur Ahmed 9 vjeç dhe një vajzë Meryem Maksud 7 vjeç. Maksud Ahmed Sahibi ka edhe 2 motra, ndërsa Ema kishte ndruar jetë. Muallimi e saj Laxhe shkruan për këtë që i ndjeri ishte njëri shumë i thjeshtë, mikpritje është veti e veçantë e këtij fisit të tij. Respektonte dhe vlerësonte misionarët dhe mësuesit fetar dhe gjithmonë sillej me dashamirësi. Në shtëpinë e tij në një pjesë përdorte për faljet, a gjithmonë mundohej që ajo të ishte në funksion. Përveç namazeve që faleshin në shtëpinë e tij, zhvilloheshin edhe kurse për edukat fetare për djemt dhe vajzat e lëvizjes Wakfeno. Ai kujdese veçanërisht për edukatën e fëmijëve. Madje kishte pak kohë që mendonte se gjendja në Kuwait nuk është e mirë, prandaj mendonte për të larguar çakte. Kishte biseduar me mësuesin e xhamatit, madje donte të më shkruante mua për këtë. Për vendimin e Zotit ishte ndryshe dhe ai i dha statusin e martirizimit. Babai i tij kishte vetëm këta 2 djemë dhe të 2 u martirizuan në rrugën e Allahut. Babai i tij kur mori vesh për këtë lajm, ai duke parë qiellin sa vetëm kaq, o Zot, të 2 djemt më more, tani hakmeru vetë me këta mizor. Allahu larsur, Allahu larsoft, grada shpirtërore këtij dëshmori dhe i mëshiroft. Ky martirizim ishte shkruar në fatin e tij. Allahu ruajt fëmijët e tij dhe mbrohet vetë. Allahu dhënë durim, sabër dhe guxim bashortes, babait dhe fëmijët e tij. Allahu ndëshkoft armiqt dhe i shkatroft. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.